Po, atëherë siç dihet, dje saktësisht më 19 tetor të këtij viti janë realizuar pra zgjedhjet lokale në Maqedoninë e Veriut, ku kësaj radhe kanë tërhequr një vëmendje shumë të madhe, jo vetëm për brenda shtetit, por edhe nga shtetet fshinje të rajonit. Arsye ka qenë për shkak se duke shikuar nga zgjedhjet parlamentare të cilat u zhvilluan më shumë se tani më një vit e gjys, BDI-a apo siç njihej në atë kohë Fronti Evropian i prirur nga BDI-a do të pësoj një humbje dhe pas 20 viteve do të u pozicionuan në opozit të kuvendit. Ndërsa do të koalicioni Vlen në bllokun shqiptar fituan në zgjedhjet parlamentare dhe bashkë me partinë më të madhe maqedonase që është në vend VMRO-DPMNE do të hynë në qeveri dhe tani një vjet e gjys pra kanë qeverisur. Tani do të në zgjedhjet lokale sërish këto dy parti apo dy koalicione qeverisese kanë korrur fitore në sa i përket zgjedhjeve lokale. Interesantja ka qenë në disa prej komunave shqiptare, kryesisht në komunën e Çajirit, ku do të ka më së shumti pra popullat shqiptare, si edhe në Tetov. Dhe do të kanë qenë dy kandidat, do të oponent dhe figura eminente të politikës së Maqedonisë së Veriut. Flas për tani fituesin e zgjedhjeve në komunën e Çajirit, zotëri Izzet Mexhiti, dhe kundër kandidati i tij i cili humbi, pra doktori Bujar Osmani, dhe ka qenë një ndeshje politike them interesante dhe ka ngjallur interes të përditshëm dhe të pakt kanë qenë ata që janë bezdisur nga kjo garë apo nga kjo kampanjë parazgjedhore që ka shkuar, për shkak se ndeshja, siç quhet ndoshta edhe në terminologjinë e futbollit, El Clasico. Edhe kjo ka qenë tek ne në këtë lloj niveli, prandaj edhe vëmendja çdo ditë ka qenë e kushtuar tek ta. Mirë po, ja që fitoria do të i mbetet Vlenit në nivel republikan, sa i përket komunave që i kanë fituar. Deri tani zyrtarisht thuhet se janë diku 9 komuna që do të qeverisin nga Vleni dhe 4 apo 5 nga Aleanca Kombëtare për Integrim, e cila pra prihet nga BDI.